Ministrja e Brendshme Albana Koçiu në një konferencë për mediat njoftoi rritjen e pagave për punonjësit e Policisë së Shtetit. Nga kjo rritje do të përfitojnë rreth 720 punonjës. Në mbledhjen e radhës të Këshillit të Ministrave kemi propozuar një rritje të re pagash sa i përket punonjësve të Policisë së Shtetit, tha ajo. Bëhet fjalë për tre struktura të Policisë së Shtetit, Forcat RENEA, Forcat e Sigurisë dhe Forcat e Posaçme Operacionale. Në mbledhjen e radhës të Këshillit të Ministrave kemi propozuar një rritje të re pagash sa i përket punonjësve apo efektivëve të Policisë së Shtetit. Janë rreth 720 punonjës të Policisë së Shtetit të cilët do të përfitojnë një rritje të mëtejshme page dhe është një rritje e cila në fakt shpërblen direkt të gjithë ata efektivë, punonjës të Policisë së Shtetit që përballen dhe që janë në vijën e parë të rrezikshmërisë me të gjithë ata që kryejnë vepra të rrezikshmërisë së lartë shoqërore. Bëhet fjalë pikërisht për tre struktura të rëndësishme, siç janë forcat RENEA, siç janë forcat kombëtare të sigurisë dhe forcat e posaçme operacionale. Është një fond pagash i cili në fakt është parashikuar në buxhetin e vitit 2026, shkon në linjë dhe me rritjen e pagave që efektivët e Policisë së Shtetit, të Gardës së Republikës, por dhe të gjithë Ministrisë së Punëve të Brendshme morën në fillim të vitit, ndërkohë që me rritjen që këto kategori marrin tani, mjafton të them që një inspektor i thjeshtë në RENEA kalon në pothuajse në një pagë 1600 euro, ndërsa për një drejtues në RENEA në një vlerë 2300 euro. Gjithashtu dhe për forcat operacionale, grada inspektor paguhet rreth 1200 euro, ndërsa grada kryekomisar midis 1600 dhe 1700 euro.